الدين رأس المال فاستمسك به فضياعه من أعظم الخسران. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Feja jonë islame është vërtet fe e përkryer, fe e madhështore, në cilën ka mësime, në cilën ka legjislacione të mrekullueshme, në mesin e tyre është edhe pastrimi që kjo fe u a bën shpirtrave të njerëzve. Është një pastrim i mahnitshëm, një pastrim i pashoq. Andaj luma ai njeri i cili e gjen këtë pastrim brenda fesë Allahu subhanahu wa taala, i cili përfiton nga feja vet, përfiton nga Kurani dhe leximi i tij. Luma i njeri i cili pastrimi i shpirtit i shfaqet në anën e tij të jashtme. Mirë po kjo arrihet kur njeri e mëson fenë Allahu subhanahu wa taala me vërtetësi e sinqeritet. Padyshim kur vepron kësaj, ai do të arrijë pastrim të madh, pastrim të lartë shpirtëror, avancim të madh shpirtëror. S'ka dyshim se pastrimi shpirtëror është objektivi dhe synimi kryesor i secilit musliman. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an e përshkruan gjendjen e atij sahabiu të verbër, i cili kishte ardhur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me qëllim që të mësonte fenë Allahu te baraka wa taala. Dhe për shkak të tij Allahu e çortoi pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam duke i thënë wa ma yudrika la'allahu yazakka. E ku e di ti, ndoshta ai do të përfitojë nga këshillat e tua dhe do të pastrohet. Do të pastrohet nga gjunahet, nga veprat e ulta, duke vepruar punë të mira. Dhe kjo si rezultat i mësimit që e merr nga ti sallallahu alaihi wasallam. Si rezultat i mësimeve të Kur'anit, vlerave të shariatit fesë Allahu subhanahu wa taala. Sepse gjitha këto e pastrojnë njeriun. Në to ka dritë dhe udhëzim për çdo që e kërkon. Ashtu siç thot Allahu në surën Ash-Shams, qad aflaha man zakkaha. Vese ka shpëtuar ai njeri i cili e pastron veten e vet. E pastron do thot e rrit, e lartëson veten e vet, e avancon veten e vet nëpërmjet bindjes ndaj Allahu subhanahu wa taala. Wa qad khaba man dassaha thot Allah. Ndërkohë që ka dështuar ai njeri i cili e ka ulur veten e vet. E ka ulur, e ka nënçmuar veten e vet, e ka zvogluar veten e vet, duke u treguar i pabindur ndaj Allahu subhanahu wa taala. Pra bindja dhe mirësia, punët e mira e fuqizojnë shpirtin e njeriut, e bëjnë krenar, e lartësojnë atë, derisa vetja ati shpirti i tij të bëhet gjëja më me vlerë dhe më fisnike. Mirë po në anën tjetër Allahu na ruaj, gjunahet, mosbindjen ndaj Allahu subhanahu wa taala nënçmojnë edhe të përulin. Andaj prej veçorive më të dalluara të fesë tonë islame është se ajo të pastron. Ajo t'i gdhen moralet. Ajo të bën që ti të kesh në vete veçori e cilësi të mira, morale të larta. Padyshim se pastrimi i shpirtit është rruga e vetme që ti të përfitosh nga këshillat e Kur'anit. Allah thot au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Apo ai ndoshta do të ndalet e të kujtoj. Dhe pastaj fatanfa'ahu dhikra. Ky kujtim ti sjell dobi, do thot të përfitoj nga këshillat, porositë e Kur'anit. Andaj edhe ne si besimtar, si musliman, duhet t'ja sjellim ndërmend vetet këto kuptime madhështore. Pra kur je duke mësuar për fenë Allahu subhanahu wa taala për këtë fe madhështore, kujtoja vetes bukuritë e saj, kujtoja vetes mësimet e saj madhështore me anë të cilave ti pastrohesh. Mirë po ky pastrim padyshim që ka nevojë për mund dhe sakrificë. Andaj sa më shumë që ti avancon në aspektin praktik në këtë fe, po aq do të përfitosh në aspektin e imanit, në aspektin edukativ. Dhe referencë në tërë këtë është kur ti e lufton veten tënde. Pastrimi i shpirtit nuk mund të arrihet pa luftim të vetes edhe të nefsit. Allahu thot laqad khalaqna al-insana fi kabad. Njerin e kemi krijuar tillë që ai të përballet vazhdimisht me vështirësi. Vazhdimisht përpiqet, të mundohet, sakrifikoj. Lufta ndaj vetes, lufta ndaj nefsit, ndaj shpirtit është gjëja më e rëndë për njeriun, gjëja më e vështirë dhe shumë më e vështirë se sa lufta ndaj armikut të jashtëm. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala na ka nxitur ndër kësaj lufte ndaj vetes duke thënë walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Vërtet se ata që janë përpjekur, kanë luftuar për hir tonin, ne do t'i udhëzojmë ata gjithsesi drejt rrugëve tona. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Dhe vërtet se Allahu është me ata që janë bamirës.
Transmetohet nga Aliu radhiyallahu an, apo ashtu edhe nga Ibrahim ibn Adham rahimahullah, rreth kuptimit të këtij ajeti të kanë thënë: "Jahidu ahwa'akum kama tujahiduna aduwakum." Luftoni epshet e tuaja ashtu siç i luftoni armiqt tuaj. Lutim Allahun për sukses dhe ndihmë. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.